çmimet maksimale për trajnimet e të infektuarve me koronavirus. Në spitalet private nuk duhet të kalojnë shumën 5.000 euro, kështu ka bërë të ditur Ministri i Shëndecis Venko Filipqe. A i përmes një postimi në Facebook ka njoftuar se në seancën e soqme të kjeveris, do të kërkoj që përmes ndryshimeve në litjen për mbrojtje shëndetsore të kufizohen qmimet për trajnimin e pacienteve me COVID-19 në për private. Me ndryshimin në ligjin për diagnostifikimin dhe mjekimin e pacientave me COVID-19, propozojmë që qmimi të levis për e 20.000 denar deri në 305.000 denar. Shteti përpos që ka autorizimet të nëshkrua i marveshje me spitalet në përmjet fondit të sigurimit qëndetsor, mund të vendos edhe limit maksimal për një mjekim privat COVID-19. Regullimi i qmimeve është e nevojshme që të mos vimë në situatë që institucionet private të mos jenë të kapshme për shumicën e qytetarëve në vendin tonë. Nga nga tjetër në vendin tonë, pritë që deri në e të këti viti të arri 1620 dozat të vaksinave Pfizer për me sistemit COVAX. Njoftoj lidhje globale për vaksina dhe imunizim Gavi, u theqës me mekanismi COVAX. Ga Gavi njoftojnë se do t'i dërzojnë dozat e kërkuara në të gjithë vende që kërkuan vaksinat në gjysmën e partë të vitit. Drejtori i përgjithshëm i GAV ka deklaruar se janë në gjendje kritike dhe për furnizimin e vaksinave duhet mbështetja e institucioneve kompetente. Po përballemi me një sfidë të frikshme, pasi duam të japim fund fazës akute të pandemisë. Do të jemi të sigurt vetëm kur të gjithë janë të sigurt dhe përpjekjet tona për të siguruar dozat e nevojshme varen nga mbështetja e vazhdueshme e qeverive dhe prodhuesve të vaksinave. Macedonia e Veriut për me sistemit COVAX ka marë 24.000 dozat të vaksinave të AstraZeneca ka mesi muajtë Mars, ndërsa prit që të arrinë edhe 81.600 doza në fund të prillit, që si pas planit strategik do të vaksinohen personan bëj 60 vjeq.